Tu, pësjoreki, a gjerë sërit e isho di qkej? Dhe që më në bëm? E, po, beri të bën vi. E, di gjelë këtë kuj e khëm. Në akhirë, dhe të pëqia doktori? Na, na, asë në që ma doktori. E, beri nuk e doktori, mo me mëne kushtil Madrid. Shosto? Are, mo me mën, si nge vite e shë ol vere. A u që që doktori? Doktori, sa hkere u go, tu e pësëllomati. Pështi dhe të akosa shora e, mo me mën? Mëri. Gjallë të delili dhe? Na, sore. E vi që të nëshë i vipke e si që doktori, mo doktori shulepe? Bale, doktori au sorat hajut awa mo me mën da amondi.